Komisioni shtetëror i zgjedhjeve të rroqi shortin për numrin rendor që subjektet politike do të mbajnë në fletë votime nga 14 subjektet, listat e të cilave u miratuan e para në list do të jetë Partia Demokratike Shqiptare me numri një. Lidhja Social-Demokrate dhe Koalicioni Mundemi do të ke numri në tre ndërsa vëmëro do pëmëneja dhe Koalicioni Ripërtritja e Macironis do të mbajnë numri në 14. Si të radhiturit të fundit në list, Koalicioni Alianca për Shqiptare dhe Alternativa do të ke numri 5 ndërsa Bashkimi Demokratik për Integrim, numri 9. Kryetari i këshëzës Oliver Derkovski duke referuar gjengje në jasë me pandemin e virusit korona, tha se këshëzëja do të punoj në barës të rekomandimeve nga qeveria. Ne si këshëzët do të respektojnë vendimet e qeverisë që me gjashë do të sjell gjatë ditës, ne do të vazhdojmë me punët e pëmetura dheri në këtë sancë dhe për punët qera do të shojmë se si do të zhvillohet situata me pandemin e virusit korona, pohoj Oliver Derkovski, kryetari këshëzës. Partit politike konfirmojnë se si në takimin e fundit të liderve është biseduar për datë të mundshme, por si pas tyre nuk është vendosur shkaku i papare shiku e shmërisë së situatës. Miratimi listave të kandidatve për deputet dhe shorti për numrat në fletë votime vjen pak dit, pasi liderët politik në takim me presidentin Stevo Pendarovski vendosën që zjedhjet e para, para për 12 pril të shtyhen shkaku i pandemis me virusin korona.